لبيك لبيك يا رسول يا رسول لبيك لبيك يا رسول يا رسول لبيك لبيك. Grupet e emigrantëve dhe antiraciste mbajtën një protestë në Athinë ku i bën thirrje qeverisë për të ndalur sulmet e dhunshme kundër emigrantëve. Pasi zhvilluar një marshim protest në sheshin në Monja, protestuesit emigrant u drejtuan para parlamentit grek me qëllim për të denoncuar rastet e dhunës raciste dhe policore ndaj të huajve në Greqi. Rreth 3000 protestues, kryesisht pakistanez, ishin organizatorët e këtij marshimi. Më parë ishin shënuar tensione të kufizuara kur një pjesë e protestuesve sulmoi dhe goditi 4 persona, pa u sqaruar nga policia shkaqet e sulmit dhe viktimat. Në marshimin e protestës merrnin pjesë edhe pjesëtarë të grupimit të sëmarrjes radikale Antarësia. Lidhur me këtë fakt, kryetari i shoqatës së pakistanezëve në Greqi, Syed Mohamed Jamil, tha se protesta nuk duhet bërë objekt të shfrytëzimi partiak nga askush. Jamil tha se kjo protestë u zhvilluar për shkak të rasteve të dhunës raciste, ushtruar nga pjesëtarët e agimit të art, madje edhe në mjediset e kultit fetar, por edhe të dhunës së policisë, pjesëmarrës në operacionet e javëve të fundit në Athinë kundër emigrantëve klandestin. Prej kohësh policia ka ndërmarr operacionin Xenos Zeus, një operacion kryedhunshëm dhe me qëllimin e vetëm atë të dëbimit të emigrantëve.